Përhapja e gjuhës amë ishte sipas tij qëllimi më i epërm i kombit, aq sa kërkoi t'ia ruanin gjakun për shkrimin e shqipes. Për shkak të veprimtarisë patriotike dhe arsimore, u përndoq gjersa gjeti vdekjen si pasojë e një helmimi. Më 17 gusht 1911, ndërroi jetë veprimtari i Rilindjes Kombëtare, Petro Nini Luarasi. Mësimet e para në gjuhën shqipe i mori kur ishte nxënës në shkollën e Qestoratit, nga mësuesi Koto Hoxhi. Në vitin 1887, hapi në Ersekë shkollën e parë shqipe dhe përgjatë viteve të mëvonshme, shkollat shqipe në krahinën e Kolonjës dhe të Vakëfeve. Ishte mësues dhe drejtor i mësonjëtores shqipe të Korçës. Më pas mërgoi në Amerikë dhe u bë nismëtar i shoqërive patriotike Malli i Mëmëdheut dhe Pellazgu. Luarasi ishte delegat në Kongresin e Dytë të Manastirit, bashkëpunoi me organet Bashkimi i Kombit, Drita, Kombi dhe Iliria. Në veprën Mallkimi i shkronjave shqipe dhe Ç'përfolja e shqiptarit, mbrojti të drejtat e popullit shqiptar për kulturë kombëtare, duke quajtur dijen dhe kulturën shpirtin e mëmëdheut.